Po pim kafe dhe po bëjmë llafe, po i qes dërena flinja, disa për i me, disa mahija. Oj dynja, qofsh e mallkue, se me derte ishe kon krijue, dert mi dert për gjithë sa kon, po dallim çdo person. Ho këtë djalë, ho se qik, kërkush s'duhet mu habit, gjithkush dertet ka me i prit, dertet janë shumë turli, si mas kryesore dy. Cilët ato kryesore janë, derti letë dhe derti ron. Kur ne i thuhet derti letë, kush e kqyr dertin e vet, kur bele shpis vet si qet. Kur ne i thuhet derti ron, kush ma dert për qetërkon. Dert ma i pari derti i grus, kush e merr grun pa qef, gjithmonë o me dert. Sun e man, as sun e hjek, as ma atë sun e bo dert. Të na gjo nuk ka ma zi, se mu shkatru me grun pleqni. Jo për doke për jeshi, po me pas vi me njerëzi. Me dit t'min me t'i rrit, me kqyr shpin mos me ta fik, marre burrit dhe shpis mos me i qit. Kush e ka mikun për qef, nuk ka sen ma lezet. E pret hasret miku kur të vjen, me gëzim para i del. E shomrena e fillo muhabetit me duhon me kafe, e nga mikun ty të bon llafe. Nata ka me t'u shkurtue, sabahi mu afrue, bohet sabah, thot miku i mire i vallaj thu dhe e marr, e përben kur ma shpejt don me marr. Po me pas mikun pa qef, me to je gjithë në dert. Edhe ai s'bon pa t'ardh, edhe atij para duhet me i dal, me to ngryk mu fal, natën ka me ta zgat. Pret hasret kur të bëhet sabah, ngon kur po të thot ej valla, e i thu dhe e marr, vet me vet ishalla, kur në këtë kanak mos ki me marr. Derti babs me djalë, baba si ka djalin e keq gjithmonë o me dert. Kujna i thuhet djali keq ai s'e ngon babën e vet. Ai si s'i ngon babë dhe non, s'a i mirë për kurkon. Babës e nonës në sy jo s'duhet mu thon, dish ma mirë se ata t'i apet.